Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka zgjedhur parlamentin për skicuar rrugën e tij në opozitë, që përfshin një betejë kundër paraardhësit Sali Berisha, kundër aleatit të 25 prit LSI e kundër kryeministrit Edi Rama. Basha ka hequr paralele mes tre politikanëve të trekëndshit Bermudës, por sulmi i tij është pritur me ironi nga kryeministri Rama, i cili ka kujtuar të gjitha betejat e humbura zgjedhore. Bëni trekëndshin e Bermudës dhe qani hallet bashkë të trenë qofse i keni të njëjtat. Unë jam tu për të qarë hallet e shqiptarëve. As tuat, as Sali Berishës, as Ilir Metës. A do ta plotësojnë demokratët ty dëshirën? Na kthesh pas? Ti je i sigurt që jo? Jo, s'kam për të ta plotësuar. Mua do më kesh përballë, jo Sali Berishën. E kur thua ti që do s'do mua do më kesh përballë, vallaj, kjo është pastaj çat temun ty. Dua s'dua, unë ti do të kem përballë, po unë ty të dua përballë, gjithmonë ndjera e punë. Unë ty të dua përballë, të kam dashur, të dua dhe do të dua. Dhe nuk di si të ndihmoj, realisht. Atë pjesë të lumit, Partia Demokratike dhe unë jemi të vendosur ta pastrojmë deri në fund. Sa do të subvencionosh ti, oligarkët dhe mediat e kapura për të kundërtën. Ajo pjesa e lumit, të kanë zjerë ty më lëzim. Ti je tjela më e brilantinosur ati lumi. Kështu kujdes. Basha edhe një herë ka vendosur që në parlament të përmend emrat e bizneseve që sipas tij përfitojnë nga qeveria. Por kryeministri Edi Rama i ka sjellë në vëmendje se me këto deklarata thjesht po u vendos gjoba tyre. Salillari 1.81 miliard lek. Alko Impleksi, Nipa dhe Sadria Bazit 306.4 milion. Bami 639 milion. Starteku 567 milion. Geci 907 milion. Manet TCI 1.33 miliard lek. Ndërtim Montim Patos, inceneratorit Firit 427.2 milion lek. Alpstari Kullë stadiumit 415 milion lek, Fusha 334 milion lek. Këto janë klientët ku ndan paratë ti. E të marrësh mikrofonin, duke qenë i zgjedhur nga populli, e të rreshtosh emrin, njerëzit që janë punë tyre. Kjo ndodh vetëm kur vjen gjoba lërzim. Na e kurse këtë kurse e shqiptarëve, të lutem. Dhe pranë njerëzve të lutem. Mos e përsërit më. Mos e përsërit më dresa të përvosh që se jenë gjëndet rish pranë 50 demokratëve në të njëtën kohë. Jo më shumë se 50. Kur ti mbledhësh 50 bashkë, jashtë mureve të shupit, hajde pasaj flasim si rrjet pranë njerëzve, atë keqen vlaj, se të kam gjatë. Ndërkaq debati për procesin e rindërtimit u shoqërua me të qeshura e humor për shkak të një lapsusi të liderit të opozitës Basha. Bashkia tjetër 30 milion, prapë, 30 milion euro, 14 shkolla, 2 milion e 173 mijë euro. Këto janë të vërtetat. Burimi, Partia Demokratike, u knaqe, dhe? Jo, jo, ej, Agjencia e Prokurimit Publik. Ndërkaq nga parlamenti, kryeministri Edi Rama deklaroi për herë të parë se në rast se vetingu i politikanëve bëhet vetëm për të tërhequr vëmendjen nga kriza e brendshme në PD, socialistët nuk do ta votojnë. Mos ta fillojmë nga plaku, po ta fillojmë nga iriu. E bëj unë i pari vetingun, mos ke merak. Në qoftë se ne na del që kjo nisëm është shpëtimtare për vendin, patjetër që ne do ta votojmë. Në qoftë se rezulton që kjo nisëm është një komerdare, si ato të fëmijëve që fryhen me gojë për të bërë sikur notojnë në formë peshkaqeni, atëherë ne do themi, Lulzim, vazhdo vlla, bëj rolin e peshkaqenit gomës që të mbrohesh nga peshkaqeni i foltorës.